And the winner, the teacher who will be going into space, Krista McAuliffe. Ishte nën presidenti atëhershëm George H.W. Bush, ai cili në korrik të vitit 1985 i prezantoi Amerikës mësuesën Krista McAuliffe, modeste dhe entuziaste për misionin. Disa muaj më vonë në një mëngjes të ftohtë janari, ajo po ecte krah për krah me ekipin e anijes hapsinore Challenger. Pas dy përpjekjeve të dështuara për nisje drejt hapësirës, Ania Challenger u ngjit në qiellin mbi Kepin Canaveral të Floridës. Pak pas nisjes, Ania Kozmike shpërtheu duke u shkatruar në sytë familjeve të astronautëve dhe atyre që erdhën për të parë nisjen historike të mësuesës së parë në hapësirë. Qielli ishte i pastër dhe blu. Ania Challenger u shpërbën mbi Atlantik. Aksidenti u mori jetën të 7 anëtarëve të ekuipazhit. Atë natë, presidenti Ronald Reagan ju drejtua kombit. Today is a day for mourning and remembering. Sot është një ditë zije dhe kujtimi. Jemi shumë të prekur nga tragjedia e Anijes Challenger. E dim se këtë dhimbje e ndaj me të gjithë njerëzit e vendit tonë. Kjo është vërtet një humbje për kombin. Aksidenti dëmtoi imazhin e NASA-s dhe shkaktoi humbje të besimit se fluturimin e hapësirë mund të bëhej rutinë si udhëtimet me aeroplan. Muaj pas tragjedisë u bë i ditur shkaku. Dështimin e një nyje mekanike shkaktoi rrjedhje në njërin përforsues të raketës. Një hetim zbuloi se disa punëtorë kishin paralajmëruar NASA-n për rrezikun e nisjes së anijes, sepse këto unaza O do psoheshin në mod të ftohtë. Por NASA ishte nën presion që të realizoi udhëtimi ambicioz ndërsa rreziku u konsiderua si i pranueshëm. Hetimi për shkakun e aksidentit zbuloi se agjencia hapsinore merrej më shumë me oraret dhe marrëdhëniet me publikun se sa sigurin dhe vendimarjen e duhur. 10 vite pas aksidentit, nëna e Kristës, Grace Corrigan, tregon fotografit me kujtime në shtëpinë e familjes në Framingham të Massachusetts. We know everything's a risk. E dinim që kishte rrezik. Rreziku ekziston edhe kur kalon rrugën, por ne kishim ndjenjen se NASA do t'i mbronte nga gjithçka. Natyrisht Kristen e kishin njoftuar për rreziqet. Ata kishin ushtruar shumë për dalje nga situata të këqija, por nga kjo nuk kishin si të shpëtonin. Në 30 vjetorin e tragjedisë më 2016, emrat e ekipit të Anijes Challenger u lexuan gjatë një ceremonie përkujtimore. Ish astronauti John McBride e kishte të vështirë të përmbante emocionet, teksa i thoshte një nga një emrat. Ronald E. McNair, Gregory B. Jarvis, S. Krista McAuliffe.